I sfitue si shtëpis më të famshme në Shqipëri, Luizi, në një video që është përndar nga Franca, dëgjohet duke folur për banorët e shtëpis më të famshme në vend. Teksa është drejtuar një ndjekës, a i shprehet. Ky bigu I risi me kanë duke u shiku për puthen, deklaroj Luizi. Kujtem se Luizi vitin e kaluar ishte personi me përfolur në mediat rozë, pasi në lojnë e ti kishtë thyrë shumë barira dhe njëtë si një nga lojtarët më spektakolar dhe që të duaj shumë edicione që të vijë një tjetër posi a I. Nga deklaratat që ka dhënë, Luizi duke që nuk për I pëlqenë kjo lojë edicioni. Nga në tjetër, ju rikëtojmë se Luizi dhe Kjara Tito do të mpëmë prindër për herë të partë një vajze.